Piku i sezonit turistik ka rritur ndjeshëm fluksin e pushuesve që kërkojnë ndihmë mjekësore në qendrat shëndetësore verore në Shëngjin dhe Tale në Lezhë, që prej një gushtit mbi 150 persona paraqiten çdo 24 orë për të marrë asistencë shëndetësore, me numrin më të lartë të rasteve të regjistruara në Shëngjin. Drejtori i njësisë vendore të kujdesit shëndetësor në Lezhë, Elson Froku, thotë se fluksi është përballuar pa probleme fal stafit të mjaftueshëm dhe furnizimit me medikamente. Stafi mjekësor, infermieror dhe shërbimet mbështetëse janë në krye të detyrës çdo ditë, të cilët janë të pajisur me të gjitha mjetet dhe medikamentet për të dhënë këtë nivel shërbimi. Gjithashtu, ato koordinohen me Spitalin Rajonal Lezhë për ato shërbime shëndetësore që në fakt janë përtej kompetencave ose le të themi shërbime shëndetësore të cilat nuk i mbulojnë vetë qendrat shëndetësore verore. Referuar analizës krahasimore nga vjet në këtë vit, nëse i vendosemi në të njëjtët data për të cilat jemi edhe tani, vihet të re një rritje e të gjithë pacientëve të cilët kërkojnë shërbim shëndetësor. Kur themi kërkojnë shërbim shëndetësor, kjo përfshin brenda edhe sensibilizimin, këshillimin për çështje të ndryshme ku qendrat shëndetësore verore e kanë si le të themi detyrë funksionale për ta dhënë këtë shërbim. Një risi për këtë sezon është edhe aplikimi i tarifave për shërbimet shëndetësore ndaj turistëve të huaj. Risia këtë vit ka qenë vendosja e tarifave për pushuesit e huaj, ku në të dyja nga qendrat shëndetësore verore janë vendosur poset dhe çdo shërbim që jepet për të huajt ka edhe tarifat e veta specifike për secilin shërbim që ato marrin. Atëherë qendrat shëndetësore verore janë të pajisura me autoambulanca dhe QSH-ja e Shëngjinit edhe me motoambulancë. Këto kanë numrat e vetë respektiv si qendra shëndetësore verore, por janë në koordinim të vazhdueshëm edhe me shërbimin e urgjencës me 127-ën. Që do të thotë janë të përgatitur në çdo kohë sapo të marrin informacionin për të shkuar dhe për të dhënë shërbimin e tyre mjekësor në çdo cep të territorit, përfshi këtu edhe në shezllonge apo në shtëpiat e pushuesve që janë të akomoduar në Shëngjin apo në Tale. Qendrat shëndetësore verore në Shëngjin dhe Tale do të vijojnë punën deri në përfundim të sezonit turistik, duke garantuar asistencën e nevojshme për pushuesit që kanë zgjedhur Bregdetin e Lezhës.